Oh, Mirdi, t'as dit Oliam. C'est sûr. Hé, hé, je dis Oliam. Mais dis Oliam. Et tu dis au moins. Bon, bah, dis Oliam. Pour te mourir, dis Oliam. Oh, Hassan. T'es qui mon Bob. Tu es dis Oliam. Ah, ah, coucou. Quand t'as un nom, dis Oliam. Je suis quoi? Hé, oh, dis Oliam. Moi, je te mets Bob. Tu es dis Oliam. Oui, Bob. Yo, qui est Diolien? Couche, quand même. Hey, Hassan, Diolien, tu passes qu'à. Aïe, compte d'art, tu ma frère. On est yo, aïe, compte de rouge, c'est des passes qu'à pour rouge. Psé? Carox, sclérose. Sclérose? Oh. Si fais la rose. Attaché quand ce monde ne harresse, il fait sclérophile. Oh, sclérophile, Diolien. Nous que dis pas, tu passes qu'à Mon mari, dis au lien, on est mon nain, prêt, que vous ne pas votre remèche à ta bouche, qui dit à son lien, et qui dit à son lien, vas-y, à son lien, bon, ça. Coucou, pour le monde, pour que tu aies un dieu au lien. Tu dis à fait, taille. Mien, tiens, à ta main, quand tu es sclérose, il est bon, que tu es rafdeuse. À ta main. Et je crois que là, on va dire pour toi. Dieu au lien, mais je passe. Tiens, papa! Se citaste e thirën e fize, edhe aja nga kalte. U e fiz! Fizë! Fajt! Që kalzoj Hasoni Djoli tem se këto rokotën, unë jëmë bobë bajtë këpë dhe sëmë ki bobë, këto huqë. Që tash nga kalte, që ke nga hangër dje fiz? Specat mështë. A përshë? A përshë? Ti dhe që ke nga hangër e Ravani? Djoli jem. Për shfarë për po kërë se ti në që a keni hongër pranë për shuj. Ko, ko, oj gruja jeme. Oj, që shpitu për grus, për kërë gruja jemo. Aj, vanë bre. Gruja jemo. Që shpitu për ti gruja. A për nani të gruja jemo, gruja jemo. Në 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 të qëto, as jem gruja jote, as jem gruja jote. Që ta shtë që së në dhonë në juve të dëve. Ju jeni vlazni, prejni bobe dhe prejni none. Bobe këni pos hajdarin, Non qëmër, unë jam gruja e djoli tanë, reja jo të bobë. Që, a përshë, kjo gruja jam. Kërë gruja jote? Që bre hajvan, po kjo gruja jam, bre hajvan. Kjo gruja jam, unë jam boba ju, to putot, boba ju. Kërë gruja? Kërë gruja? Kërë gruja? Kërë gruja? Gjoni jam je. Ju kërë këni bobë, vesh me ju qute nëna na ile. Qofën të nëna? Nëna ile? Po e nërë. Bob, e ku po thë në unë në ile? Ej, Djoli jam, Djoli jam, Djoli jam! Ua, mo, Bob, e sashtu, mo, Djoli jam, mo!